Mirëmbrëma mbrëma gjithë shqiptarë ma në banë botës, kudo që ndodheni nga shtëpia më madhe dhe më bukur e diasporës, që ka një emër gjithmonë edhe shquhet show, fol shqip, por shiko, thonë të më ka munguar kolegu im që është Kosova dhe Shqipria dhe e bëjmë zakonisht Shqiprin e bashkuar bashkë me Marashin, por s'ka problem thonë të do e dal vetëm, sepse kemi tëftuar një artist me kuptimin e plot të fjales, mund të themi, mos të them artisti më i mirë shqiptar, sepse edhe vetë ndoshta është djalë modest dhe nuk do të adonë të këte, por është një ndër artistët më të mirë dhe një ndër këngëtarët më të mirë dhe në fakt një ndër ata që unë e dua më shumëti dhe kam dëgjuar më shumëti, por s'po them të shi, valim surprizë pasi të falenderojmë sponsorët tanë. Kështu që vazhdojmë me misionin sonte duke falenderuar të gjithë shqiptarët, të gjithë anën banë, nga diaspora vendlindja që e keni bërë emisionin Full Ship Show, një ndër emisionet më të dashur, më të bukur dhe më familjar në të gjitha trevat tona. Faleminderit shumë. Atëherë pa humbur kohë, vazhdojmë me sponsorët e parë sepse ky emision kemi qenë levizje, kemi qenë shëtitje, kemi qenë një familje shqiptare, kemi bërë gjërat e bukura, mos u ndani nga Radio Televizioni Seni, sepse kemi diçka shumë të bukur sonte. Dua të them të gjithë shqiptarëve të Zvicrës, më zgjoni me vëmendje sepse partnerët tanë ne i skanojmë, bashkëpunojmë me partner të mëdhej, serioz dhe që ja vlen. Është Neo, nona nga kujdesi, baba nga suksesi, firma më e madhe, më e mirë e sigurimeve në Zvicër, përfaqësues e gjitha firmave të tjera të sigurimit në Zvicër, një firmë që prej 25 viteve e bën këtë punë, një firmë me sukses, një firmë e sigurimeve që na ka bërë krenar dhe faqe bardh, një firmë me një emër jashtëzakonisht të madh në Zvicër, por mbi të gjitha me një pronar shqiptar. Ja vlen ta duartrokasim dhe të jemi pjesë e kësaj firme, e këtij biznesi, të sigurohemi, të bëjmë sigurimin e jetës, sigurimin e shëndetit, sigurimin e pronës, sigurimin e makinës, të gjitha. Mos të androjmë sepse është më i miri. Nëna nga kujdesi, baba nga suksesi, Neo Sana Age, faleminderit shumë, Herr Sulejmani! Kalojmë tek partneri joni dyti, cili është Svinto. Ja t'u them edhe herë shqiptarëve të gjithë Zvicrës momentalisht, por pas pak kohësh edhe shqiptarëve të gjithë Evropës, edhe të botës ndoshta, Svinto është banka online e cila na jep mundësinë për të dërguar para gratis në Kosovë. Pra, gratis. Nuk kemi nevojë më me shku në për aplikacione tjera, në për Bahnhofe, në për pika ku së duhet me përmen emra, por për një sekundë, si që shkruan në WhatsApp me diko në Kosovë, mund t'i dërgosh para. Edhe weekendeve punon, edhe natën, edhe ditën, Svinto nuk njef rarë, nuk njef orë, nuk njef ditë as natë. Në çdo moment me Svinto mund dërgosh para gratis në Kosovë, por edhe anasjeltas në Kosovë në Zvicër, por edhe brenda për brenda Zvicrës, edhe brenda për brenda Kosovës. Mund të marrësh dhe mund të paguash me Svinto. Po anëzirë në ekran vizitkartën e Svintos me QR kod, merrni telefonin, skanojeni, nxjerreni dhe bëhuni pjesë e Svintos. Ju jep mundësinë që të gjithë ata që nuk kanë gjiro llogari bankare ta kenë tashmë me Svinto. Merre ja ku keni. Pau! Doni flokë të mira, flokë pa dhimbje, pa efekte anësore, me mjekët më të mirë që ka Stambolli, por të ardhur në Prishtinë tashmë. Mos harroni se shtëpia më e madhe edhe më e mirë e mbjelljeve të flokëve ka vetëm një emër që quhet Ozon Hair Clinic. I Hlibedish, faleminderit shumë që jemi neve dhe na e ke bërë të gjithë shqiptarët me flokë. Na e ke bërë të ndjeni rahat mirë dhe kanë shansa më shumë për shatë sa tashi. Ozon Hair Clinic, pa pau! Tak tak tek cak, kalojmë në shpretën bakte Cak Klinik për të rregulluar buzëqeshjen tënde, buzëqeshjen tuaj, buzëqeshjen e fëmijëve tuaj. Mund shkoni vetëm në shpretën bakte Cak Klinik sepse është ordinanca më e mirë dhe më e sigurt për buzëqeshjen dhe dhëmbët tuaj, gojën tuaj. Mos harroni se goja dhe dhëmbët duan një rëndësi të veçantë, jo vetëm dekori dhe fasada jashtme, por edhe brendësia, kështu që në Cak i keni të dyja. Mos harroni që edhe për fëmijët tuaj u ambulon sigurimi sepse Cak bashkëpunon edhe me sigurimin
Frau Fetahu, vielen Dank, falinderit shumë. Për mbi 70.000 artikuj i gjeni në online shopin EPA në Kosovë, e cila na jep mundësinë nga gjithë bota të blejmë dhe të dërgojmë në secilën familje në Kosovë. Në qoftë se unë dua për këto momente në Kosovë t'i dërgoj dikujt një dhuratë për ditëlindje, mund të futem në EPA të zgjedh dhuratën, të shkruaj një kartolinë dhe ta dërgoj adresën dhe EPA ta dërgon te personi i duhur, te shtëpia e duhur, te vendi i duhur me emrin tënd, me mbiemrin tënd dhe me kartolinën tënde. Mund ta bëni edhe pagesën nëpërmes EPA-s dhe janë kompani shumë serioze, për këtë garantojmë ne. Por mbi të gjitha, un po anxjerr vizitkartën këtu që nëse keni ndonjë komplikim për pagesa, keni Viber, WhatsApp, komunikoni dhe u alehtojmë punën. Ja ku keni në ekran. Pau! Atëherë, flamurin kuqezi ka qëndisur Marigoja. Marigoja nuk ka vdekur, akoma vazhdon të qëndis. Kemi Marigo me 2o.ch, e cila qëndis akoma Shqip, gjithçka që dëshironi, Shqip me logo interesante, me figura interesante, me brand interesant, e keni vetëm Marigo. Ja ku keni, po anxjerr këtu në ekran edhe futu në website porosisni. Mund porosisni edhe për firma tuaja me logo tuaja të veçanta. Marigoja qëndis gjithmonë. Falenderit Marigo që ekziston. Pau! Kalojmë tek partneri jon Medial, i cili është albora.ch, media më e re dhe më e mirë e momentit në diasporë, e cila bashkëpunon me medien më të madhe prestigjioze zvicerane, Blik.ch. Pra Albora dhe Blik kanë një bashkëpunim të ngushtë ku çdo javë jemi në Blik.ch të Zvicrës përmes albora.ch. Albora, faleminderit shumë që jemi neve dhe koherente. Ça duhet të themi tash? Unë isha sot në një familje shumë interesante. Koincidenca ishte që përveç se e pam trenjakët e mrekullueshëm, 5 fëmijët në fakt, por trenjakët e mrekullueshëm, të cilët ishin dhe arsyeja që isha pjesë edhe vizitë në familjen e tyre. Interesante ishte që mu lidh shumë mirë, sepse sonte kam artistin tim preferuar, por edhe ajo familje e donte Albanin. Në fakt, familja që ishim sot të mysafir ka zgjedhur një këngë të Alban Skënderet, e zbulova emrin. Ka zgjedhur një këngë për t'ia transmetuar. Mirë, por përpara se të shkojmë te transmetimi i këngës së Albanit me titull Dhuratat, më duket, Dhuratat, atëherë ne po trokasim në familjen e Xhem Alijait, Ardiana Alijaj. Na prisni se erdhëm edhe faleminderit shumë për mikpritjen e mirë dhe ato bukurosha që i keni i paqi me jetë. Na prisni. Hopa! Albanër të gjithë Zvicrës, për shëndetje, ju thashti të trokasim diku. Ku të trokasim? Tak, tak! Do trokasim sot diku. Për të vizituar nga afër familjen Alijaj, Xhem dhe Ardiana Alijaj, të cilët kanë qenë pjesë e Fellowship Show-t, të cilët i kemi pas mysafir dhe kemi pas knashtin t'i shofim edhe trenjakët e tyre në studion tonë. Unë jam shumë i dashur për fëmijët, fëmijët më dojnë shumë. Në studio kur patën ardhë, njërin nga ta qanë, të i nuk ura aton të kure, mora onë dorë, pushoj. Kështu që, sot do këthejemi në konceptin më përbashkëm të Fellowship Show-t, ku do vizitojmë familjet shqiptare. Juftoj të gjitha familjeve shqiptare të na kontaktoni në këte numërin e telefonit që nëzjerim të shi, ja këtu, edhe në e-mail. Kush ka dëshirë të vizitojmë për afer në familjet e tyre, për tërguar historinë e tyre, nuk du tjetë në i familje me famë, në i familje me emër, në i familje që ka bërë diçka, por thjesht në tërgoj se si kanë ardhur në gurbet, se si janë integruar, si po bashkjetojnë, si po punojnë, si po hecin për para. Kjo që juftoj gjithve të jeni pjesë e Fellowship Show-t për t'ju vizituar nga afer, edhe për detaje tjere na kontaktoni në numërin e telefonit edhe në e-mail. Sot kam vendosur të vi tek familja Alijaj për t'i vizituar nga afer, sepse 5 fëmijë kanë, i paqin me jetë, trenjakët, është pak stres, është kënaqësia më e madhe në jetë të kesh fëmijë dhe familje. Nuk ka pasuri, emër, famë, biznes që mund të shkoj lumturinë dhe të zëvëndsojnë lumëturi në familjes dhe të fëmive. Por është edhe pak mundim njëkosisht për t'i rritur. Trenjak për një herë, vetëm Ardiana, që
sot do e pyesim, a kanë dal nga stresi, nga lodhja, nga mundimi, se gjej ma herën e parë kur tha në emision, tha kam heq 10-15 kile. Ta shohim, a ka heq kile, a është rahatu, a i ka marr ato kile, apo si janë të ashtë momentalisht. Do e vizitojmë shtëpinë e tyre për qefin ton, kam ardhur sot për pikë qefit pi një kafe me çiftin Alijaj dhe fëmijët e tyre dhe kthehemi në studio pastaj, sepse do kemi të ftuar Alban Skënderaj në studio për të na kënduar. Hajde me mua. Ja shiko, unë i rash zilës edhe shiko ku kanë dalë këta tre bukuroshat, këtë të mprit mu. Të prit me ardhë dikush me hap derën. Ja ku... Hej. Mashallah, të tre njësoj, ja si vje, ja shiko sa të bukur. Kam haruar emrat, do t'ja mësoj emrat për sëri. Gjema Lia i përshëndetje. Si shkon? Mirë, faleminderit. A je mirë? Mirë, faleminderit. A u lodha? Jo. Ardiana? Mirë dita, si e? Mirë, faleminderit. Bosi? Hej, oje, opa, ama dorën, zamër, ama të pushi dorën, opa, e leti ama dorën të pushi dorën, ama pak, ama, opa, që sto qële, opa, e leti ama dorën, opa, edhe ti king, që shje, e mirë, edhe ti bje dorën, he, mirë si ju gjetëm, sot kam marrë ju vizitu për afer. Herën e parë kemi qenë në studio, sot kemi ardhur në shtëpinë tuaj me pi një kafe, edhe me ju pa nga afër se si po kaloni dhe si po shkon jeta me këta yje që i keni. O bos. Mirë se ju kemi gjetë, po i heqim këpucat këtu, siç e ka traditë shqiptari mos me i bove në pes, hajde këtu. Opa, mirë se ju gjetëm në familjen e Gjem Alijaj dhe Ardiana Alijaj me bukuroshet e tyre. Are Gjem këtu? Jo, Ardiana are këtu, are Gjem këtu, lutem. Ja ku jemi në familjen e edhe çiftit Alijaj që kanë qenë pjesë e Fellowship Show-t. Sot kemi ardhur me vizitu për kokër çefit, edhe nuk e di cilin nga këto Kroj, Troj, edhe Roan. Edhe Kioni. Ok, cilin e kam bajtu në herën e parë, Ardiana? Këta e kam bajtu? Apo vjen pak të Gjagji? Moderu pak. Are të Gjagji që kena moderu emisionin bashkëne. Hare të Gjagji. He? Qa kara këtu? Kjo kara këtu? Ja, mere. Gjem, mirë s'u gjetëm. Falimderit për kohën. Si, a i ke marrë kilet që i ke humbë, që i ke thonë kam humbë shumë kile? Po, këta shka dhe ka dole po, vjen ka njës më rritë, këta ka dole po. Po. Si po duket tashi? A është më mirë tashi që janë rritur këta yje apo më të vogël kur kanë qenë? Super, po tash më mirë, po pak më shumë po të mikqyren. Më shumë. Më shumë po. Kujdesi tash më i lart. Më i lart po. Ardiana, ti e ke gjithë barrën po më duket apo jo? Unë e kuptoj stresin çka do të thotë sepse e kam i vogluçën në shtëpi që ndonjëherë s'po na lën një person vetëm dhe s'po na lën me flet gjithë natën. Po ti që i ke tre tash njëkohësisht se këta 12 janë të rritur edhe nuk bëjnë, këta i ke krah të ndihmojnë. Ndihmojnë shumë valla këta të majt. Po normal edhe këta kanë shkolle, senet e veta, detyrat e, kështu se më shumë unë jam për këta tre këtu, po edhe me krejt bashk, kështu se muina bashkë për mall. E ke kalu fazën e vështërsisë apo rritet vështërsia duke u rritë edhe fëmijët? Valoj, ka pak që ta shtapetja ka njës pak ma shumë se sporrin me një vend ma shumë po dojnë mi prejk senet e mi kope sa këthen krytani e kopin tjetër dishka kështu se është talo pak aj shtresi po pak ma në ryshe normal se hecin vet janë pak ma kujdes shumë këqyrin që ku janë e mos përshkujnë na i kun mu vroa po prapë se halo si janë rritë për milion bashkë kështu vetë. Me punën vazhdoni, për sëri, punoni të dy tashi, apo? Jo, në halo, nuk jam të punu. Njëherë pak mirëna me do kosmetika, mirëna kështu si privat, që kam ko, kur kam ko, e burri normal halo punën e vetë, o të mojtë. Gjem ti, po mundesh mja dalë, sepse edhe hargjimet e mdhaja tashi, edin, se si është Zvicra. Po, që zotit njëherë për njëherë mirë, te i tashtë, në sholla vazhdojmë në halo kështu, tutje. A keni ndërmend se... Jo, valoj, bëllë kina posë qef edhe me posë edhe një vojzë normale, po
kështu Zoti na ka shkruar 5 djem, jena të lumtur edhe me këta, e inshallah ka numrin e kështu ju, më shumë skina në. Zoti e ka shkruajt, po Zoti ndoshta nuk e ka mbyll librin, e shkruan përsëri për tre vajza. Ja, ja, bolla, bolla, se pensë edhe na kursi këna po me që i kena njëherë pensë, e kështu se kjo është diçka që edhe na kurse kena ndru që mujna me pos njëherë që shtu në jetën normal për të mirë. Na i kena duhet të zane. E bukur ishte kjo, Gjema thot, kafet dhe të mërqu vetë me i bo, thot se ne këna dyrë të nëzanëve, kështu që në gjofë se du kafe, falim dhe, në gjofë se du kafe dhe të me i bo vetë. Okej, okay, Gjema, mundesh me më kalzu ku janë kafe, arshë që erja gjitha. Kur shvjen mësafir të familia Lia, e dijeni që buken edhe kafen dhe të me i bo vetë. Ja erdhëm të me bo kafet vetë, ne? Gjema, veç më kalzu mos u lodhi për këtë punë, se unë ju bëj, mas kje marak. Tu është filxhani, kafja besoj është në regull, me trus, duhet me trus të tua, po? Pam! Edhe kafja po bohet, ja. E unë që e pi shkurtër normal, e ndaloj këto. Imagino çfarë mësafiri jam unë, vla, së më vjen marre, unë gjithmonë jam këshu, kudo që shkoj mësafir, kërkoj vetë me angrët me pis, ka nevoj me mlut dikush. Edhe sheqerin e kom këto. Ja, ku është edhe sheqeri, letrat po ja u le këtu, edhe veç më duhet një lugë me përzihia, ku është edhe luga këtu. Ja, shikoni, lugë edukatit. Tak, edhe unë e pi kafen këtu, që mos... Ja, nuk e pi pa qumë është tonë, kështu që gëzuar me gjithë kudo që jeni, nga familja Alijaj, nga çifti Alijaj, me familjen e mrekullueshme që kanë, me tre njagët e tyre dhe dy bukuroshe të tjerë që harrova tash emrat edhe një herë. Ali. Ali. Leon. Leon. Ali dhe Leon, pra 12 Ali dhe Leoni dhe tre njagët që ja shikoj Gjemën tash në këto momente. Shiko tash, a punohet? Ja. A mundet Gjema me bëni punë tjetër? A mundet me bë kafe mund ky? S'mundet. A mundet me bë drek? S'mundet. Shikoj Ardianën nanën tjetër. A mundet? Nuk mundet. Ja shiko se sa vështirë, sa vështirë, por njëkohësisht edhe kënaqësi e madhe. Gëzuar, gëzuar gjithë. Ja, po tani thoni s'ka hyzmet. Ja, ku i kje, 7 veta të mboj hyzmet mu. 7 veta të mnejt gati. Opa. Hajde gëzuar, Luçk. Vënë gëzuar. Gëzuar, op. Gëzuar, pam. Gëzuar, opa. Bravo, gëzuar. Gjem, a për me mbrojt gru në vla, me kujdes gru në, ke mëndu me martu djemë të mo heret se sa duhet? Po, i tashti takqirë mirë altin njerë. Halo, mirë është po mundet, po, a mo, po, të na dikura, kur të është, kur të avojnë atë kone vetë, s'na vesin, mo. He, ju boft mirë, ju boft mirë yje. Ja me shikoni si janë copy-paste, të tre njësoj, të tre njësoj. Ha, do me pi prap? Do me pi prap? A do me ta mushun? E kje prej meje, dhurat, hajde. Ja, të taj. E u bof mirë dhurat. U bof mirë dhurat. Tjetër ba, kje ka të vjarina. U bof mirë dhurat, hajde këtu, hajde. Ordej... Mos të reqës së që rasa, ule. Mos të reqës së që rasa, ule. Vë buf mirë. A do një prapë? Ja, zbën se me gaz. Me gaz nuk bën mirë me pishëm, Gjona. Po që po se se pinë, por gote. Ta shti kur të pinë, ta na qaqë se peshfrizojnë rostin me pinë. Në Kosovë, a shkoni me aeroplan tash apo me kërë, vla, se
Me rezervu verës me aeroplan 7 persona, u shkon jo 4.000, 5.000 franga. Është, jo me kërë shkun. Po, po, me kërë. Çdo herë, po dhe, se me bileta, nuk shkon po dhe, po. Realisht, ti i ke fëmijë dhe ti i njef shumë mirë, po është vështirë dhe me i dalu, vla, se komplet njësoj që kanë bëhë, që herën e parë ndoshta e kanë pas një kapuç në kokë me emra, po tash si mundesh, a mundesh vërtet apo jo? Vallaj, kështu, kur të vinë kanjo, kanjo, shemëll, e kanë kogje zërë, e kam. Njëherë, një kanjo? Po, kanjo, kanjo, kanjo. Ja, të tretë bashkë se kam zërë. Ja, se ke vështirë? Ja, ja. Po, pse ku i dalon të tretë bashkë? Pa, pak, tash ti diktoj, të me thonë, pak diktuhen shumë. Po, unë për vete nuk mundem i dalu. Jo, i daloj edhe bashkë kur t'janë, po vetëm kështu pi onësh, edhe të treta që i kam pak fluksi ma të gota, që o pak ma zërë du t'mi këqirë pak si në ftyrë, se cili on. Po jo, jo, i daloj, nuk e kam, unë i kumë posë edhe vlaznien bineq, ata janë konë pak ma zërë, shumë i dalu këta, po mdoken se pak ma janë. Edhe vlaznien bineq? Po. A, dhe më thonë ju, raca ju i që ka e tiju? Qa ashtu, e kena pak në familje. A, jo, pas ka pa harë në gjema. Po. Gjema, ke thonë në herë, o, vla, që më keni po ku? Ja, ja, ja. Ja, ja, absolut, jo se edhe për vjeti këm posë, qefëmi posë gjithë binok, a mu prejmen të alija të nas zeshte zote ashtu. Dhe mu, e që më thonë, se këm menu kur që mund jo binok ose për të rënjok, kur këm kalëzën kjo. Dishka shumë, shumë interesant, kur se këm menu kështë. Unë e kom një gjuhë që Alia i bjen pianos. Alia i bjen pianos të ja? Po. Po? Hadi e të shofim se sa mi i bjen pianos. Bravo Ali të lumë shindurët. Ti shakon në studio e kisha lëshu një big up për ty, suksese. Falemi. A ke me ndje këtë rukë, kemu bo këngëtar, muzikant? Se di. Se di. Apo ke qef? Po.
Po, ja ku jemi gjithë së bashku këtu, tashi punë të kemi bo, kafe kemi pi, biskota kemi hunger, kemi lut me lotra, dhe tashi jemi në mbyllje të këtij programi, por me qenë se jemi një familje të mrekullueshme, në misionin pjesën e dytë do jemi me të ftuar Alban Skënderaj, përpara se të zgjedhim një kongë nga Ardiana, do ja lëmë dorë çfarë kongë do zgjedhë të Albanit që ta transmetojmë. Opa! Një mesazh jep ne për shikuesit e Fellowship Show-t Ardiana. Faleminderit juve shumë që keni ardhur na vizitu për dytë herë, domethënë me kyçyrë se sa janë rrit këta trenja këton. Ju përshëndes krejt shqiptarët kudo që janë në Kosovë, në diaspor, edhe inshallah gjithmonë janë mirë krejt. Faleminderit shumë Jim. Gjithashtu. Gjithashtu edhe ti. Okay, copy paste mesazhin e Ardianës. Mos mu mundu. Atëherë edhe unë ju uroj të keni shëndet, jetë të gjatë, të lumtur, edhe ju pafsha gjithmonë kështu të buzëqeshur dhe një familje të madhe. I paçi me jetë. Po kalojmë në pjesën e dytë, po përpara se të kalojmë të ftojmë këngëtarin Alban Skënderaj, po përzgjedhim një këngë të Albanit dhe dëshirën po ja lejmë Ardianës. Ardian, me cilën këngë po shkojmë te Albanit? Me këngën Dhurata. Dhurata. Alban Skënderaj me këngën Dhurata, përzgjedhja e Ardiana Alijait. Vazhdojmë. Faleminderit shumë edhe një herë. Respekt e çdo të mirë.